Për natën e ndrimit të viteve, 50 familje kuksiane në nevojë dhe fëmijë me aftësi ndryshe morën pako ushqimore dhe dhurata. Drejtori i Shërbimeve Sociale në Kukës së Bashkim Guri tha se fal kontributit të biznesit vendas, familjet dhe fëmijët do të përjetojnë më shumë gëzim në këto ditë festash. Gjejmë rastin falenderojmë një biznes vendas kuksian që është vetë ofruar me 50 pako ushqimore për kategoritë në nevojë, veçanërisht për familjet me aftësi të kufizuar. Fal kontributit të këtij biznesi, këto fëmijë përjetojnë gëzim dhe mbështetje gjithmonë. Edhe një herë e falenderojmë dhe i urojmë gëzuar festat e fundvitit. Me këtë rast, inkurajojmë edhe bizneset e tjera që të marrin nisma të tilla për këto kategori në nevojë. Sa fëmijë janë? Gjithsej janë 42 fëmijë që do të marrin pakon ushqimore, si edhe krahas pakos ushqimore kanë edhe dhuratat simbolike për festën e fundvitit. Ndërkohë, dëruesi i pakove dhe lodrave, Astrid Cubi, theksoi se këto ndihma janë një simbolik e respektit dhe e përkujdesjes që komuniteti duhet të ketë ndaj fëmijëve me aftësi ndryshe dhe familjeve të tyre. Ne si kompani nuk jemi thjesht për të shpërndarë disa dhurata dhe disa pako ushqimore për fëmijët me aftësi të ndryshe të qytetit Kukësit, por jemi për të shprehur kujdesin, respektin dhe dashurinë tonë që kemi për këto fëmijë që na bëjnë çdo ditë të kujdesemi më tepër për njerëzit që janë me aftësi të ndryshme. Këto janë një dhuratë simbolike, por janë me zemër të madhe që ne si kompani ndërmarrim hap pas hapi, vit pas viti me sponsorizime të tilla dhe shpresojmë që këto të sjellin sado harmoni dhe të sjellin sado lehtësi dhe buzëqeshje në familjet e këtyre fëmijëve me aftësi ndryshe. Urojmë që ky vit të jetë sa më i begat dhe sa më harmonik në familjet e këtyre dhe gëzuar vitin e ri. Ndarja e dhuratave është kthyer tashmë në traditë në qytetin e Kukësit, duke sjellë pak më shumë ngrohtësi për ata që kanë më shumë nevojë në kohë kur festat ofrojnë njerëzit dhe solidariteti merr kuptim të veçantë.